Sot data është rënon 19 mars, edhe sot është dita e Shën Jozefit. Pikrisht kjo është tema e ditës së sotme në emisionin në mëngjesit Ditë e Re, të cilën do a diskutojmë me Don Simon Filipaj. Mirë se erdhët. Mirë mëngjesi, mirë se u gjeta. Faleminderit që erdhët në studion e emisionit të mëngjesit, edhe është një temë shumë rëndësishme. T'ja nisim ndoshta nga ajo se si përcaktohet si datë? Faleminderit a ju për ftesën, për interesimin që keni për bashkësinë tonë të Krishterë Katolike. Po, data e 19 marsit është e caktume nga kisha në kalendarin e saj liturgjik edhe gjithmonë bjen në të njëjtën datë, vetëm kuptohet ndryshon dita e javës. Është festë e rëndësishme për famullinë, për arsye se Shën Jozefi është pajtori, mbrojtësi i famullisë edhe për rrjedhim edhe i qytetit, ulqinë i qytetit tonë. Pse është rëndësishme figura Shën Jozefit? Po, figura e Shën Jozefit në veçanti, por edhe figura shenjtërve është e rëndësishme, është edhe veçantë në kishën, sidomos në kishën katolike, edhe në kishën ortodokse, për arsye se janë disa persona të cilët kanë bashkëpunu me hirin e Zotit, kanë bashkëpunu me planin e Zotit, edhe i kanë thanë Zotit po në jetën e tyne. Në këtë mënyrë, kisha i ka certifiku në një farë mënyre si njerëz të shkëlqyshëm, si njerëz të cilë duhet jenë si modele për pjesën tjetër e popullsisë, për pjesën tjetër të themi kështu të thjesht të popullit të Zotit. E mënyrë të veçantë, Shën Jozefi ka një rol të rëndësishëm për arsye se është kujdestari, rojësi i Jezu Krishtit, pra birit të Zotit, ai e ka rrit, ai e ka eduku, ai ja ka dhënë dhe një zanat, sepse e dim se Shën Jozefi ka qenë një njeri i thjesht, pasardhës i fisit të Davidit, ka jetu në Nazaret, ka pas një aktivitet të zdrukthtarit, e të njëjtin zanat, njëjtin pun, e ka trashegu dhe Jezu Krishti për një kohë gjatë, për para se me fillu me prediku mretnin e hyjit. E Shën Jozefi është i rëndësishëm pikrisht në rolin që ka në familjen e shenjtë. Edhe nëse na me 8 mars kena festu festën e grave, festën e nanave, sot festojmë festën e babalarve. Dhe me thanë, babalart, atësin, ata të cilët kishtë me kenë mirë, mi përngja Shën Jozefit, shembullit të ti, jetës të ti, vetmohimit të ti, edhe dëgjimit të vullnetit të Zotit që aje ka banë në jetën e ti. Janë shumë mesajët të rëndësishme të cilat pas ledzimit edhe ullumtimit për Shën Jozefin, kemi pasur mundësi që t'i vërejmë apo edhe të spikatën pak më tepër. Ndoshta të ndalemi pak për ato cilat janë mesajët të cilat përqohen pikrisht për mes figurës e ti. Po, është interesante se një personi të tilë kisha i jep shumë rëndësi e vlerëson. Në shkrimin e shenjtë, sidomos në Bibël, kur flasim për Shën Jozefin, flitet shumë pak, pra më tepër duket heshtja ati, sesa fjalët e tija, por ajo që ka spikat e ka të baj edhe me jetën familjare, është fakti se Shën Jozefi i thot Zotit po. Shën Jozefi, një farë momenti tjetës ti, ku kishte ba disa plane, ishte feju me Zojën e Bekume, me Virgjërën Mari, por Zoti ndërhyn në planet e tia. Shën Jozefi na jep shembullin se si një jetën tonë nuk duhet të bajmë vetëm planet tona, vetëm realizimin tonë, por duhet të mundohemi edhe të zbulojmë, ta shoshisim vullnetin e Zotit, sepse duke e ba vullnetin e Zotit, ne realizohemi si njerës. Jo pse Zoti i ka kapriqët e tia, edhe dojmë ja ba qefin thjesht Zotit, por sepse tu e ba vullnetin e Zotit, ne realizohemi si njerës, ashtu si aj na ka imaginu e ashtu si aj ka qef që na me kenë të gëzum, të lumëturum e të realizum, që ka është marë rëndësishmja në jetë.
A duhet të gjithë prindërit pak a shumë, baballarët në veçanti të fokusohen të figura ati, të kaj se si ishte pikrisht ai? Po, sepse Shën Jozefi i len planet e tia një anë, kanë kënë planet mira, pa dyshim, edhe shumë baballar, shumë etër, kanë planet mirë për fëmijët e tyre, por në këtë aspekt duhet të mësojmë për Shën Jozefit, edhe jo vetëm të krishterët katolik, por në përgjithësi, është fakti se fëmija janë dhurat e Zotit, nuk janë merit, kërkush nuk i meriton fëmijët e vetë, por Zoti ja dhuron. Atëherë, ata fëmi që Zoti na i dhuron, duhet i konsiderojmë pikrisht si dhurat e Zotit, si bije bija të Zotit, edhe ata duhet ma tepër ta bajnë vullnetin e atit qelor, vullnetin e Zotit, sesa vullnetin e nanës e babës. Pa tjetër se nana, baba dëshirojnë ma të miren për fëmijët e tyre, por jo gjithmonë ashtë ma mira, sepse ndonjëherë din me interferu me vullnetin e me planin e Zotit. Shpesh herë, sot, sidomos në kohën moderne, por edhe për para, ne, populli shqiptar, e kemi pak me theksum, por nuk bëjmë për ashtem as popu i tjerë, fëmijët i konsiderojmë si trofej, i konsiderojmë si ata të cilë duhet t'i plëcojnë dëshira tona, ose duhet t'i realizojnë andrat e prinderve. Por fëmijët janë persona me vete, ata duhet të rriten, duhet të edukohen edhe të lihen të lirë. Po ti, si me thanë, ti mësojmë që mi e zbulu vullnetin e Zotit njëtën e tëne. Gjdo vit, me datën 19 mars, edhe në Ulqin shënohet dita e Shën Jozefit. Këtë vit është një kohë pak më ndryshë nga vitet e kaluara dhe gjdo gjë ka ndryshuar sa i përket gjithjetës tonë dhe planifikimeve dhe gjithatës e se qëfar mund të organizojmë. Si do e shënoni ju? Pa tjetër, kjo është, do të thosha, viti dytë, se vitin e kalumë nuk kemi pas mundësi për me kremtu meshen, as me festu dhe zbashku, për është se pikrish 2-3 ditë për para se me fillu... Atëherë filloj pandemija. Po, ka fillu pandemija dhe jemi mbyllë të gjithë, s'kemi pas të drejt me mund me ba grumbullime, bashkime të mlaja, pra qysh vitin e kalumë, pa tjetër se personalisht mu më ka godit si... Familitarin e kësaj familie, sepse ka kenë për herë të parë shumë një atmosferë e rëndë, për arsye se zakonisht te kisha jonë mlidhen një mijë sa persona që vinë për të nderu Shën Jozefin, për me kërku ndërmjetësimin e ti, e atë ditë nuk kanë arë në është asë, po asë 10-15 persona. Pra, ka qenë me të vërtet një gja shumë e fështirë për mu po, edhe për me u përjetu. Por nga ana tjetër, nga jeta e Shën Jozefit, mësojmë se edhe jeta e tij nuk ka kenë fushë me lule. Edhe jeta e familjes së shenjtë, e zojës bekume, Shën Jozefit edhe Jezusit, nuk ka kenë gjithmonë, nuk ka shku mirë, kanë pas probleme, sidomos kanë pas kërcënime prej Herodit. Shën Jozefin, Zoti e lajmëron natën në Angel me një vizion që mi marë zojën e bekume, mi marë Jezusin foshnjë dhe me shku me ikë në Egjipt, sepse atëherë, ka kene rëzikum jetë ati. Aja ka kalu pjesën më të madhe tjetës në anonimat, të më thanë, nuk ka kene kryetar komune, nuk ka kene president, nuk ka kene njeri i rëndësishem. Pra, tana këto gjana i ka përjetu si i përjetojmë na, edhe momentet e fështira i ka përjetu si i përjetojmë na, pra shqyse si thash, a i ka kene njeri, por njeri që e ka ba vullnetin e Zotit, e sot edhe na duhet, pa tjetër, duhet të kemi shpres, duhet të besojmë, jo vetëm se kanë marrë ditë më të mira, pa tjetër se kanë marrë ditë më të mira, por feja edhe ajo guximi të regohet momentet fështira. Ari provohet në zjarë, nuk provohet kur ashtë moti mirë e kua koha mirë. Pra, tash kena mundësi që me dhanë më të miren tonë. Sot do të ketë mesh? Po, sot do të kemi meshëm, do të kemi, mund të qujë kështu një loj maratone, i kemi 3 mesh, po një ditë të gjatë, ashtë mesha në orën 10, mesha në orën 12, edhe në orën 6 pas dite në mramje, për arsye të kushteve të pandemisë, edhe këtu i apeloj njerëzit që ata të cilë dojnë të vinë, mas të vinë të tanë, pra mas hajdeni dashtun besimtarë, të tanë në orën 12, por shikoni pak edhe në orën 10, edhe në orën
gjash mas dite, që mas të grumbullohemi, e sa ma pak ta ulim, ose sa ma shumë ta ulim rrezikun për me përqu këtë virus. Pra, të bajmë sa ma shumë kujdes, kena mundësi një orë para, një orë mrapa meshe me nderu shenjtin edhe mu përkull para ti, gjithmonë të respektu këto kushtet, distancen, përdorimin e maskës, edhe sa ma pak me prek statujen për arsye objektive në këtë rast. Unë ju falenderoj që ishit me neve, sepse çdo herë është kënaqësi kur gjatë emisioneve të cilat i realizojmë në televizionin Teuta, përkasim edhe flasim pikrisht, i spikasim disa nga figurat shumë të rëndësishme të cilat ishin edhe të cilat janë normalisht të mbete në histori, por që është kënaqësi që t'ju kemi çdo herë në studio edhe për gjithë shikuesit ato informacionet më të rëndësishme pikrisht i marrim nga ju. Faleminderit shumë edhe ju për interesimin, për kujdesin që tregonin, si thash, për bashkësinë tonë familitare. Qyteti jonë është i shumë llojshëm, jemi pjesa më e madhe të njëjtit komb, me forma ndryshme të besimit, edhe kështu edhe e bëjmë qytetin edhe më të bukur, edhe jena inkluziv e gjithë përfshirës.